Jemi duke bërë me dije mediat shqiptare dhe ambasadën shqiptare që në shtetin e Francës, në qytetin Marseille, është vrar një djal 23 vjeç, Florence Beqiraj, i cili prej 4 ditësh në burgun e Francës, i cili është ndaluar për dokumentacione, që s'kishte letrat me vete në shtëpi, është futur në një burg, i cili pak a shumë për 2 javë në atë burg, merr në telefon një person, shokun e tij, dhe i thot, në qoftë se nuk vjen këtu, unë mua do të më vrasin. Nuk kalon disa orë dhe personin na mjoftoi, na marrin telefon që personi ka vdekur. Ky është personi Florenci, i cili është vrar, mund ta shikoni dhe në fyt, në fytin e tij. Personi tashi në këtë moment që ne po filmojmë është i vdekur. Thjesht mosha e tij 23 vjeçare bën që zemra e tij të punojë. Dhe doktorët e këtij spitali, ndatimo si quhet ky spitali, Spital Nord, na kanë thënë që duhet i hiqim, t'i hekim tubat sepse ky person ka vdekur dhe kushton shumë. Tashi opinioni publik, ambasada shqiptare, shteti shqiptar, sepse ky person ka ardhur për azil këtu në Francë, nuk ka ardhur për t'u vrarë, 23 vjeç. Bëj me dije media shqiptare të na ndihmojnë. Siç e shikoni dhe vetë, personi në fyt ka një shenjë që është vrarë. E kanë mbytur me nuk e di me çfarë. Por ju lutem, na ndihmoni. Personi ka 4 ditë në këtë gjendje, është i vdekur. Ju lutem, na ndihmoni. Këtu jemi në reanimacionin e Marseilles. Sipas aparateve, siç shikoni dhe vetë, çdo gjë është normale, po thjesht thonë që personi ka vdekur. Ju lutem, bëjni publik këtë lajm, i bëjmë thirrjeve mediave shqiptare, i bëjmë thirrje ambasadës shqiptare këtu në Francë të na ndihmojë. Familjarët nuk din asnjë gjë. Personi siç shikoni ka vdekur. Ju lutem na ndihmoni.